sistemi, ja detaj fshehur në klipin e Donaldit që bëri fansat të thonë, i dedikohet 100% Borës. Me siguri u kujtohet videoklipi i semit dhe detajet që të bindën fansat se ishte një dedikim për ish çiftin Bora Donald. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E bo ky i fundit, pak orë më parë publikoi këngën e tij më të re, Nuk je. Teksti është i mbushur me doza dëshpërimi për një dashuri të humbur, menjëherë kurioziteti ishte e ka për Triksën apo për Borën, edhe pse fansat ishin të bindur se ishte për moderatoren. Pasi pan klipin, ata u bindën se ai dedikohet Bora Zemani dhe ka qenë një detaj i fshehur shumë shpejt në fund të videoklipit që i ka vënë vulën. Në mbyllje, shkurt, shfaqet numri 5. Për fansat e të gjithë publikun, Pesta është i njohur gjërësisht për aventurën e Big Brother e tutje kur Donaldi zbuloi se përvjetori lidhjes së tyre është në këtë datë, në të cilën ai bëri dhe një dhuratë përpara se ngjarje të merrni një tjetër rrjedh dhe ai të kishte një raport me Beatrixin.